Mirë, do të diskutojmë më gjërësisht për zhvillimet politike në vend, por jo vetëm. Do të më bashkohet drejt për drejt në Skype gazetari analisti Ben Andoni. Zotë Andoni, ju përshëndes, faleminderit që jeni me ne. Po, përshëndet edhe mirë së vijë. Faleminderit. Zotë Andoni, kemi një rikthim të zotit Berisha. Nisim me këtë pas 11 muajsh rreth 11 muaj kur Berisha pra nuk ka qenë aktiv, nëse mund ta themi, në jetën e tij politike jashtë dyerve të shtëpisë, sepse ato e kemi parë brenda shtëpisë së tij që është munduar të jetë aktiv, por si e keni parë ju rikthimin e tij politik? Më shtukur sigur ka munguar fare pak, sepse Zoti Berisha është rikthyer prapë andje nga Kaiku. Gjithmonë në stilin e tij edhe brenda parlamentit, po sot më shumë ka zgjedhur pjesën jashtë, do të thënë pjesën që i ka munguar në përballjen direkt me gazetarët e parlamentit. Ai ka shpalosur gjithë sensin e tij për disa çështje sot. Shumë interesante kjo që thot për pronat e për pronat e ushtrisë. Mendoj që është jashtëzakonisht sensitive. Për arsyeën e vetme që e gjithë bota po flet sot për po flet për rrezikun e luftës. Dhe normalisht vetëm vendi jonë ka një lloj qetësie sikur ne jemi të mbrojtur nga Zoti. Nga ana tjetër ka pasur mundësi të flasë edhe për minimumin etik dhe për çështje të tjera. Vetëm që Zoti Berisha duhet kujtohet për diçka që qëndësia e tij dhe qëndësia e Zotit Rama në vitet e fundit është shkak i kësaj situate ku është Shqipëria në ditët tona, që në mendimin tim nuk është se nuk ka lëvizur, qoftë në kohën e Zotit Berisha, qoftë tani në kohën e Zotit Rama, por se ndryshimet që prisin shqiptarët me sakrificat shumë të mëdha që ka bërë shqiptarët thjesht janë shumë larg nga situata. Dhe personalisht më shqetëson shumë patetizmi Berishës, cinizmi Ramës, sepse shqiptarët përballen me probleme gati jetike, domethënë, përpos ne dim që pjesa më e madhe e shqiptarëve ikën. Dhe shikoj këtu edhe në kronikën tuaj këtë turmën e pafund që e ndjekin Zotin në kur thoni patetizmi, Zoti Andoni, pra ju duken patetike të gjitha këto thirrjet e Berishës për mosbindje civile, diskutime shumëta në kuvend, pra të gjitha këto. Dhe unë këtu dua të bëj një pyetje në fakt, sa do t'i shërbej opozitës lirimi i Zotit Berisha? Po jashtëzakonisht shumë, po nga ana tjetër e depengoj pak, sepse deri tani një pjesë e Partisë Demokratike dukeshin të çliruar, ndërsa tani po ta shikonit edhe nga gjua e trupit, Zoti Loka dhe të tjerë, janë thjesht bardhësit e Zotit Berisha. Ja, na ndihmon shumë kronika juaj. Nëse shikoni me kujdes, ata nuk janë deputet, ata janë bardhës e Zotit Berisha. Ashtu si nga ana tjetër ke socialistët, e keni parë kur futet Zoti Rama në mbledhjen e komisionit, jo më falni, të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, nuk pitë të tina së kurse ngrien gjithë në këmë. Pa tjetër që respekti është respekt, por respekti nuk njësohet me frikën. Ndërkoj që po ta shikoni me kujtes, deputetët tanë kanë frikë. Kanë frikë sepse ne të dy e dim shumë mirë bas disa jave, të jenë në varësi të Zotit Berisha dhe Zotit Rama për të vendosur emrin tek ata që do kenë fatë, tek lista e sigurt e zgjedhjes. Dhe prandaj ju them patetizëm, sepse këto gjëra që thot Zoti Berisha nuk është se nuk do bëhen në një form tjetër kur të jetë ai. Në mendimin tim ka shumë të drejtë, po ja them edhe një herë që përbën pronat e ushtrisë, sepse në këtë kohë duhet folur jashtëzakonisht për pronat e ushtrisë. Dhe diktatura ka pasur të meta pa fund, faje pa fund, por më besoni, disa gjëra që kishin lidhje me mbrojtjen e vendit, pa shka se u egzagjerua, Shqipëria duhet t'i ruante. Dhe besoj i keni dëgjuar lajme tash që gjithë Skandinavia po merret me mbrojtjen, Gjermania po merret me mbrojtjen, Austria po merret me mbrojtjen, Polonia po merret me mbrojtjen, ndërsa neve bëjmë këto paradokset që përshtasim mjediset e ushtrisi, i përshtasim për gjëra të themi, për gjëra turizmi.
E qartë, Zotë Andoni u tha që të gjithë do jenë vartësit e Zotit Berisha, nuk e di nëse keni këtë mendime edhe për kohën kur Zotit Berisha ishte brënda mureve të shtëpis, por medaljen e ti, si ishin ju të gjitha balansat brënda partiz demokratike, a e kanë pritur të gjithë njësoj lirimin e Zotit Berisha dhe a janë të gjithë pra të lumtur për lirimin e ti dhe a do jenë të gjithë vartësit e ti dhe këtu duat përmënde edhe Gazmend Bardhin i cili nëse mund të themi mori pak rolin e një lideri në thonjë za, kur Zoti Berisha ishte brënda shtëpis. A ishtë lideri zyrtar, fakti, Partisë Demokratike, për fatin e keqë të Zoti Berisha, sepse Zoti Berisha ka të blokuar kontaktet ndërkombëtare, kontaktet zyrtare ndërkombëtare, dhe ju e dini kontaktet jonë zyrtarë, i shqiptarëve janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Mbretëria e Bashkuarë. Kuptohet edhe Gjermania me Francën janë jashtëzakonisht vende potenciale. Dhe të gjitha këto e kanë të kufizuar Zotin Berishën. E ky është problemi shumë i madh që këto kontakte i mban Zoti Bardhi, sekretar i grupit parlamentar. Ndërkohë që në pyetjen tuaj me të drejtë dua të them diçka. Ky bashkimi i tanishëm i Partisë Demokratike është thjesht një aliazh. Është aliazh sepse në basë ati 8 janarit të para 2 viteve, po të mbani mund me kujtes, ajo urreti që ishte me styrë, unë nuk besoj se shfaqitur edhe në basë 2 vjetës. Është qetësuar, pa tjetër se po afrojemi në zgjedhjet dhe tjera, por tashmë që Partia Demokratike ka siklen e institucionit i cili jeton për 34 vitesh, tashmë janë dhe interesat brëmë, janë interesat në bushta, qofë për listën, po qofë edhe për konjunkturat të tjera. Dhe përndaj po të shikoni me kujdes. Pra, ju po thoni që ky është momenti që të gjithë do t'i shkojnë nga pas Zotit Berisha në një farforme? Të gjithë përkohësisht do i shkojnë, po kini parasysh që Berisha është njohës i mirë i pjesës sociologjike të Partisë Demokratike, i njerëzve që e rrethojnë. Pa çka se ka bërë gabime pa fund, e gabime më i madhi ti është, në mendimin tim është gabimi me Bashën, pa qka se nga jo që kemi parë në kote fundit, është parë tukshëm që Zoti Basha të ashton të merte urdra nga Zoti Berisha. Dhe po mendoj në këtë rast, qofë për shka këtë pozicionit të ti historik, qofë për staturën e ti, qofë për atë memori që ka i katë ke militantët e vetë, dhe ushtroj këtë loj fuqie. Por kini parasysh që ke njerëzit e Partisë Demokratike, nuk besoj që do jenë aq të etur për atë fuqinë e Partisë Demokratike, sepse me çka kanë parë ata. Të etur sa ç'ishte Zoti Basha? Mund ta themi këtë? Të etur Zoti Basha nuk ishte i etur. Zoti Basha ishte i lastuar. Dhe ai lastimi e bëri që ta merrte ta çonte Partinë Demokratike në një nga humbje në humbje. Dhe besoj që e mbani mend edhe në humbjen e tretë, ata bën kuvend edhe caktuan prapë kryetar, thjesht sepse mbasi ishte dora e Zotit Berisha. Andaj po ju them që mos kujtoni që marrëdhëniet aty brenda janë kaq të mira, kaq të shështa, sepse kalkulojnë interesat. Dhe gjendjen e vërtetë Partisë Demokratike do e marrin vesh vetëm në momentin kur do shpallen listat. Aty do shikojmë aksionin e njerëzve të Partisë Demokratike dhe sa ata do i dedikohen në Partisë Demokratike. Por, besoj që e keni parë dhe ju që më qetë se sa janë socialistët me Zotin Berisha, nuk mund t'ishte dot askush forcë politike në cilin do vëmë. E para sepse në përmjet ti tashmë e kanë të kanalizuar vetëm një personazh, dërsa më përpara i duhet që të merreshin me disa personaje, po që edhe nuk ishin peshë, sepse në fund, qovë Zoti Noka, qovë Zoti Bardhi, po qovë dhe të tjerë që mundohen të marrin pjesën e përgjithshme. Në fund, duhet këshillohet që ose kishin për mirë. Për ne për them që dalje e Zotit Berisha ka një gjithë mirë, qovë për Partinë Demokratike, po qovë dhe për Partinë Socialiste. Personalisht më vjen keqë për diçka që qithë këto muaj, Partia Demokratike nuk mori një mësim të madhë, që duhet të kishin njerës krejtë të rinë në drejtimin e tyre.
dhe me korupcionin shumë të madh që është në botë, me konsumimin e jashtëzakonshëm të Zotit Rama, unë besoj që do e kishin shumë shumë më të lehtë që fushatën zgjedhore dhe tjera, por me emra të ri. Ata kanë zgjedhur këtë rrugë. Patjetër, jo thjesht me emra të ri, por me emra intelektualësh që të ngjallin besim. Për shembull, ja u kam thënë edhe herë tjetër, për shembull, e keni parë peshën e Zotit Ali Mehmetit, nuk duket fare ose nuk duket fare tani, por në momentin në qytetin tonë, e quaj qytetin tonë Tiranë, sepse kam lindur këtu, edhe në momentin që e shpalli Partia Demokratike, jo vetëm ka pas një entuziazëm të vetë njërës të Partisë Demokratike, po edhe në të pjesën gri që është bërë gjithmonë e më madhe në vëndë, që prisin që Partia Demokratike nuk ishte këtë lloj fytyre, fytyrë intelektuale dhe fytyrë të paqshtë, fytyrë normale. Shqiptarët kanë nevojë për një shtet normal, nuk kanë më nevojë për të bërtitur edhe për të bllokuar rrugët, edhe për të ekspozuar me makinat shtrenjta e tjera. E qartë. Zoti Andoni, përpos zhvillimeve politike, ngusht kemi të lidur edhe zhvillime që vinë nga drejtësia në fakt, kemi presidentin e partisë të Lirisë pas hekurave dhe nga aty Zoti Meta bën thirje për mbështetje, pra mbështetësve të ti në përmjet protestave të zhvillohen, që do të zhvillohen para SPAK-ut. E mendoj pak si rrugë jashtëzakonisht të vështirë dhe të dëshpëruar të Zotit Meta. A i e di më mirë se sa ne situatën e rëndë ku ndodhet. Ndërsa për Zotin Berisha ishte pjesa e procedurës që e mbante prënda, po ndërkohë edhe ju e dini që dosja e Zotit Berisha është pregatitur për gjykim. Por në këtë gjykim të ti keni parasysh që do dalin edhe halkat të tjera, e para sepse firma ka qenë kolegjale të tjera, por në momentin që është shëndruar, keni parasysh që janë brënda edhe socialistët, kanë përshtypjen, ka përgjësi edhe Ramave të tjerë, dhe Rama të tjerë mos ka bëjë ka qenë kretar bashkije, dhe nuk është çështja ka qfare e thjeshtë. Ose në rastin e Zotit Meta, ne kemi parë që ka shumë penalitete që i kam mbi të, janë penalitete dhe pasurisë që indirekt e shoqja e veti ka pranuar, deputeti kryemalli. Dhe një farë mënyrë ai ishte penalizuar, dhe në kupton duke qenë penalizuar në këtë sens, e ka shumë të vështirë të mobilizoj njerëzit, se njerëzit nuk janë kaq të verbër sa që mendon Zoti Meta, sa që mendon Zoti Berisha dhe sa që mendon Zoti Rama. Njerëzit, ju thash dhe njerë, ka nevojë për normalitetin, ka nevojë edhe të jetojnë. Kurse këta të trejë, e keni parë, dhe më thënë, jetojnë me pasurit frikshme në vëndin tonë. Zotë Andoni, Zonja Kryemadhi tha se nuk do të mbështes pra këto protestat në mbështetje të Zotit Meta. A kemi të bëjmë me një strategji ndoshta këtu edhe çfarë do të thotë kjo? Jo, nuk është më në strukturë, dhe akoma publiku është pak i ndarë për këtë, që ndarja është e vërtet apo është ndarje fiktive në mjet tyre. Por në momentin që janë ndarë në parti dhe ju e keni parasysh që Zoti Meta e ndryshoi LSI-n brenda 2 orësh në Partinë e Lirisë. Dhe kjo për një lojtare politike të vjetër, madje edhe më të sofistikuar se sa Zoti Meta, sepse ajo ka pasur poste më të larta se Zoti Meta në fillim, bashka se Zoti Meta arriti pastaj që të ketë kapur postet më të larta që ka kapur asnjë njeri në historinë politike të Shqipërisë, nuk besoj që mund të ja falni lehtë këtë devijim që i ka bërë dhe ato ofendim që i bëri në për strukturat e partisë. Nuk besoj që për Zotin Meta do ketë ditë të qeta. Dhe, a është mos mbështetja që vjen nga zonja Kryemadhi në këto momente për rish bashkëshortin e saj, ta themi kështu, proces divorci, a është ndoshta një loj e dyshuar fillimisht kjo edhe në jetën pra ndarjen e tyre politike dhe bashkëshortore? Nuk e besoj në sensin që ata nuk e kishin menduar asnjëherë që drejtësia do shkonte në këtë stat të bashkuar. Gjithçka mund të ndodhi, sepse me këto gjëra që ndodhin në Shqipëri dhe me paradokset që ndodhin, nuk ka shumë momente që gazetarët dalin bllok. Por logjikisht, të paktën duke u mbështetur në premisa logjike,
duke parë të pjesën e të themi shpërthimit të Zotit Meta në momentet që janë gjetur gjërat ke zonja Kremalli, po mendoj që ndarje e tyre është ndarje e cila shkon për te pjesës së pasurisë. E qartë. Zoti Andoni, ndërkohë që jemi të paqartë edhe nga ana e Zotit Berisha, nëse do të ketë një mbështetje për Ilir Metën, a ndoshta po distancohet Partia Demokratike? Jo, ka një element që po mendoj, akoma Zoti Berisha nuk është, nuk ka artikuluar. Ju e dini shumë mirë që Zoti Berisha është lojtar i jashtëzakonshëm politik, madje është lojtari më i sofistikuar politik kene. A i dhe Rama janë dy individet më të sofistikuar politikisht. Dhe kini parasysh që Zotit Berisha i duhet edhe pak kohë që të vendosi, të e pranoj Zotin Meta, për jo, ka një detyrim dhe i ti, sepse partia e Zotit Meta e mbështeti në momentet më të vështira, por nga nga tjetër ka një logik e cila është pragmatiste që Zotit Berisha kini parasysh ka informacion shumë të madhë se sa ne të dy, për gjërat që mund të ndodhin në të ardhme e partinë e Lirisë. Dhe nuk mund të rrezikoj formacionin e tij në këtë segment të fundit të jetës vetë për t'i bërë nder Zotit Meta. Çfarë do të rrezikonte Zoti Andoni? Po do rrezikonte shumë e para diferencën e madhe me Partinë Socialiste. Pra nuk ja ka më, nuk ja ka më nevojën Partia Demokratike mbështetjes Partisë së Lirisë? Pas, shikoni, ja ka pasur nevojën vetëm në momentet kur s'kishte sigur, kurse LSI-a e ka shfrytzuar gjithmonë Partinë Demokratike, ashtu siç e ka shfrytzuar dhe Partinë Socialiste, pa çka se ata thonë që i kanë mbështetur ata dy forcat politike. Dhe kini parasysh Berishës tani, detyra më e vështirë e Berishës është të mbajë të bashkuar njerëzit që ka, dhe t'i motivoj deri në momentin që do shpallen lista. Kjo të jetë pjesa më e vështirë e ti, dhe kini parasysh që sikur në këtë listë ai të linte 10 vende bosh për njerëzit e Partisë Lirisë do ishte një sakrificë e jashtëzakonshme, që nuk do dinte që do i ktheshin këto vota pas apo jo. Dhe prandaj u thash pak më përpar nga informacionin që ai ka, do arrit të kuptoj, do i duhet ky veprim apo jo. Po kam përshtypjen që, siç u thash pak më përpara, nuk do ketë ditë të qeta për Zotin Meta dhe ai duket që është i bindur për këtë. Kurse ne do mësojmë shumë më tepër nga mbështetja që do bëjnë përkrasit e tij për këtë segment të vështirë të Metës. Në protesta që e ka thirrur. Po të keni parasysh diçka, më falni edhe për këtë, kjo është e fundit. Gjithë peshën e Partisë së Lirisë tani po e mban Tedi. Tedi Blushi, po. Që nuk është deputet. Ndërkohë që ti ke njerëz që kanë përfituar pa fund nga lëvizja socialiste, se para se të bëhesh parti e Lirisë, atëherë ka pas favore të tjera, unë nuk i shikoj që të jenë aktiv. Gjithë peshën e lëvizjes e Partisë së Lirisë tash e mban Tedi, deri diku përgjigjet e Risa, po shumë vakët, sepse dhe ka problemin e familjarit saj. Pa, babaj të saj. Kedin duhet a mirë kuptojmë, sepse është nënere, me gjitha dhe sa mundet e kam parë që ajo mundohet aktive, por shikoj të gjithë njerëzit e tjerë, pastaj janë edhe Suela, më falin Sarova, Saka, është përpiqet bëjt diçka, por e shikoj që pesha kërësore ka rënë bitetin e kuptojmë. E qartë. Dërsa, ja, përsëris e njerë, njerëzit që kanë pas përfitime nga Lëvizja Socialiste për Integrim, asë nuk dihen fare. Zotë Andoni, për të ndalu pak tek deklarata e kreut të SPAK, Altin Dumani, por edhe tek zonja Hajna e BKH-s, Dumani e ka artikuluar shpesh në fakt që nuk ka mbështetje nga institucionet e tjera në luftën dhe korupcionit. Pse nuk ka patur një reagim në lidhje me këtë deklaratë të Zotit Dumani, cilën e ka thënë disa herë? Do të mirë që pyetët, për këtë është shqetësuese për mënyrën se si funksionon shteti jo. Nuk është vetëm i korruptuar, por nga deklaratët e Zotit Dumani dhe që është dhe inkriminuar. Dhe më shumë se askujt tjetër,
qytetarit thjesht shqiptar i bën përshtypje, nuk mund t'i bëj përshtypje politikanin që e din shumë më mirë se sa në situatën e krimit e situatën e tjera. Në qovë se nuk do ishe mbështetja ambasadës amerikane, mbështetja e ambasadës madhërisë të ti, të mbretërisë bashkuar, më besoni që ky institucion të dështonte. Dhe ky është në teu gati të dështimit. Unë uroj që të ketë një mandat tjetër për zotin Dumani dhe të ketë këtë lloj vendosmërie. Por e shikoj që edhe ata po punojnë me një sforcim të jashtëzakonshëm, sforcim të madh. Sepse dhe çështjet më të vogla shkojnë ke ata, ndërkohë që ata duhet merreshin me çështje thjesht madhore, çështje shumë të mëdha. E qartë. Zoti Andor, thënë edhe një herë, situata është e tmerrshme kur flet një personalitet i tillë, kur flet shumë për institucionin. Edhe diçka, Zoti Berisha hodhi sot akuza se Suel Çela është i lidhur pra me Edi Ramon. A do të hetoj spak për këtë? Nuk besoj se do ketë kohë. Po besoj që këto indikacione ata duhet hetojnë në fakt? I arkivoj. Absolutisht që po. Absolutisht sepse është një band kaq fam keqe që ka përzier gjithë shtetin. Madje ka përzier edhe njerëzit e komunitetit tonë, që s'është mirë të flasim tani sepse do presim rezultatet ose të themi kur të ngrihet akuza ndaj tyre, sa do provohet apo jo. Por kjo është një nga ndyrësitë më të mëdha që ka ndodhur në këto 34 vjet. Dhe unë mendoj që nuk është vetëm ai në Shqipëri, duhet të ketë edhe banda të tjera që bëjnë ligjin këne. Patjetër që spaku në mendimin tim në mënyrë racionale duhet merret me çështjet e dukshme. Për shembull, t'ju them, është problemi i bujqësisë që janë fondet e shpërdoruara, është pjesa e inceratorit që nuk ka mbaruar akoma. Ja, është pjesa e Zotit Meta, pjesa e Zotit Rama, e Berishës, pjesa e Zotit Rama për atë që akuzon opozita, domethënë për familjarët e tij edhe me radhë. E qartë. To janë gjërat e dukshme që duhet t'japi përgjigje dhe të qetësojnë publikun, sepse publiku është gjithmonë më i paqetë me situatën tonë. Mirë, Zoti Andoni, faleminderit shumë që ishit në këtë komunikim të drejtë për drejtë, kënaqësi t'ju kisham.